Ta nisim fillimisht me ju, doktoresha, sa i përket edhe këtij alarmi që vjen nga OBSH-ja. Besoj që pacientët të cilët vinë me sëmundje të ndryshme, kryesisht në rastin tuaj janë fëmijët apo prindrit të cilët sjellin fëmijët, janë të shqetësuar. Vazhdon ende kërkesa për antibiotik? Po, vazhdon kërkesa për antibiotik të njerë dhe në mënyrë të pajusifikuar prindrit janë të trëmbur, kur fëmija ka disa ditë temperaturë dhe kërkojnë në njerë ngullin këmë që fëmijës një fillohet antibiotik. Kështu që gjithmonë duhet kemi parasysh që duhet të ndajmë njerë nëse është një temperaturë e cila vjen nga një virus e cila nuk ka nevoj për të trajtuar me antibiotik, për kundrazi mund të përkejsojmë gjëndjen e fëmijës, pra një gjëndje virale mund të shtojmë edhe një disbakterios, pra një qërgullim të ekuilibrit dhe të florës mikrobiale të zorve, duke shkaktuar pastaj diare dhe diare të zjatura. Kështu që këto janë sfidat e punës së përditshme dhe gjithmonë varet shumë nga profesionalizmi i mjekut se sa arrin të diagnostikojnë në mënyrën e duhur, të ndjeki fëmijën në mënyrën e duhur, pa pasur nevojë të filloj antibiotik, kur ato nuk janë të domosdoshme apo të nevojshme. Pra kërkesa në momente paniku vazhdon të jetë, thoni ju, por momentit që nuk e menaxhojmë siç duhet. A ka nga ata prindër të cilët vinë tek ju dhe thonë që doktoresha, ju më dhatë një antibiotik për një cikël ditësh, pra saç mbyll ciklin e tij, por tek fëmia im nuk e ka dhënë efektin? Po, kemi dhe raste të tilla. Prandaj duhet zgjedhur me kujdes klasa antibiotikëve në varësi të patologjisë apo sëmundjes që paraqet fëmia. Që do thot, sepse shumë shqiptar, një nga shqetësimet kryesore është që tashmë që kemi dhe listën e ilaçeve të cilat janë të rimbursueshme, është që kur mjeku jep për të diskutuar pastaj dhe marketën jep një antibiotik apo një X ilaç të caktuar, ky ilaç është në disa firma të ndryshme farmaceutike apo jo, me emërtime të ndryshme të prodhues. Baza kimike, nëse mund ta quajmë të tillë, është e njëjta, formula kimike është e njëjtë. Ju ndodh që për shembull të ndikojë emri i kompanisë që ka kritikuar atë antibiotik për t'treguar që është më rezistent se sa tjetri? Varet se çfarë ka tregu dhe në varësi të tregut çfarë medikamentesh ne japim, është gjithmonë duke pasur parasysh formulën bazë. Dhe nisemi nga produktet më të mira të mundshme që ekzistojnë në treg, të firmave më të besueshme, të firmave të cilat prodhojnë me cilësi për tregun evropian dhe mundohemi të zgjedhim mes këtyre prodhuesve më të mirë të mundshëm. Ju thon për shembull që dua firmën më të mirë të këtij antibiotiku apo më të shtrejtën. Më të mirën. E kërkojnë, sidomos për fëmijët. Kërkojnë më të mirën, kështu që normalisht ne përzgjedhim mes medikamenteve që kanë në treg ato që ne mendojmë që vepron më shpejt, më me efektivitet, dhe që ka besueshmëri në një prodhuesi të besuar dhe të kontrolluar.